fund me raportet Kosovë-SHBA janë komentuar mjaft shumë. Ka pasur deklarime për komente të ndryshme se përket kësaj çështje. Ke lidhur me këtë, si asnjëherë më parë. Ditë më parë ambasadori amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, drejtoi një mesazh të hapur dhe të qartë Kosovës. Gjyshim një herë thoshte, dhe më falni për natyrën e pak dhe ndurt të thënies. Nëse dëshironi të bashkohen një klubi, mos urinoni në dyert të shtëpisë së klubit. Nuk e di se si bëhesh antar i BE-s pa pajtimin e BE-s. Dhe kjo nuk kupton pajtim me shtetet antare të BE-s. Nuk shoh se si bëhesh antar i plot i NATO-s pa përçimin e të gjithë antarëve të NATO-s. Ju duhet t'i bindni ata. Ne duam t'ju ndihmojmë. Disa nga gjërat që unë shoh shumë befasuese nga bisedat e mia me aktorët këtu në Kosovë janë sugjerimet e padeklaruara se ka një rrugë përveç dialogut. Është një sugjerim se amerikanët apo gjermanët apo njerëzit e tuaj të favorit në ndonjë mënyrë veç të kërcasin gishtat ton ose do ta përdorin shkopin magjik dhe të bëjnë bisedat e dura dhe këto probleme do të zgjidhen dhe Kosova do të jetë më një herë antare me të drejtat e plotë të NATO-s dhe BE-s. Bota nuk funksionon kështu dhe duhet të jemi qartë për këtë, tha ambasadori Hovenier në samitin e Kosovës për paqe dhe demokraci të mbajtur në Prishtinë. E në lidhje me këtë deklaratë ambasadorit Hovenier dhe raportet që bëa Kosovë në një prononcim për Bota Sot, foli veprimtari shqiptar nga Amerika, Ramazan Bekteshi. Fillimisht Bekteshi deklaratën e Hovenierit cilësoi si jo diplomatike, derisa kishte edhe një mesazh për të. Nëse doni të antarësoni në një klub, mos pshurni në derë në klubit, tha Hovenier. Ambasadori Hovenier, me dashje apo pa dashje, tashmë shqiptoi frazën e tij të famshme. Nëse doni të antarësoni në një klub, mos pshurni në derë në klubit, dhe si e tillë jo diplomatike meriton përgjigje ekuivalente me të njëjtën arsim. Që do t'ishte zoti ambasador aty ku shërben, mos gjuani gurë dru, por ndërtoni ura miqësie, ashtu si i ka ndërtuar paraardhësit tuaj. Respektoni protokollin diplomatik, konventin e Vienës, nenin 21 për mos përzierje, respektoni pavarësin që e keni njohur këtë parët, respektoni projektin dhe investimet kapital të shtetit tuaj, sepse me sakrificat sublime të ushtarëve tuaj, Kosova u bë pavarur dhe është një tregim suksesi, prandaj edhe mua si ty, gjyshi më thoshte, kur mos pëshur aty ku ha. Gjithashtu, veprimtari nga SHBA, kishte kritika për ambasadorin Amerikan, edhe për qasjen e tij dhe për kufizimin për policinë e Kosovës, ku thoshte se po manipulohet dhe instrumentalizohet nga politika. Po ashtu, tha se Hovenier, do të përzihej në punët e Gjermanisë, siç po përzihet në punët e Kosovës, do të përfundonte si Grenell. Një deklarat tjetër e tij, zoti ambasador, që shkaktoi pezëm, ishte ajo për policinë e Kosovës, se institucioni më i besueshëm dhe më profesional në Kosovë, po manipulohet dhe instrumentalizohet nga politika. Pra policia më profesioniste në rajon që e ngriti dhe e pajisi në këtë nivel profesional Amerika, e që tani ka arritur që të ketë rolin e sukses shumë të reaguesit numër një në Kosovë, të ruaj qytetarët e saj me dignitet e padalim, rindin dhe ligjin të luftoj krimi dhe kontrabandën, ti thot stop narko mafjas të parandaloj furnizimet në armë të bandave terroriste, parandalimin e sulmit paramilitarë si ai Banjskës dhe jo pa flijim të jetës. Kjo ishte përzierje, por jo aq flagrante, sa e klasifikojnë disa. Zoti ambasador, po të përzihesh në punët e një shteti të fuqishëm e të konsoliduar si Gjermania, ju do të përfundonit si zoti Grenell, ish ambasador që e dubuan gjermanat, që më vonë do të vinte në Kosovë, si ndërmjetësues i dialogut, do të kërcënonte Kosovën dhe do të rrëzonte qeverinë kurti një, në kohë pandemie, sipas New York Times. Dhe kurti pastaj të kthehej edhe më i fuqishëm derisa Grenell humbi kohën e vlefshme për asgjë, shpjegoi ai. Ju zoti ambasador e keni më lehtë se hill sepse në Kosovë ju shohin dhe ju trajtojnë si një shqiptar, si një hero. Matej Bekteshi theksoi se Kosovën e mbrojnë ata që i sjell populli dhe ju ambasadorët e vendeve të tjera, pasi këta të fundit, në momentin që përfundojnë misionin, problemet nuk i marrin me vete. Krahas kësaj ai përmendi rëndësinë e miqësisë së Kosovës me SHBA, derisa kërkoi nga Hovenier që të përmbush misionin e tij dhe të krijojë ura, afrimi. Kushtetutën e Kosovës duhet ta mbrojnë të zgjedhurit e popullit dhe ambasadorët Nikoshir, sepse ju nesër do të përfundoni misionin dhe problemet nuk i merrni me vete, por mbesin këtu. Dhe ne vazhdojmë t'i vuajmë në mënyrë kolektive të gjitha presionet e ndërkombëtarëve që ua bën ish qeverive të Kosovës, si me demarkacionin, si me premtimin e stërzgjatur për liberalizim të vizave, si me asociacionin, si me gjykatën speciale monoetnike e tjerë, sot jam ambasador,
Shpesh ndodh që shqiptarët më shumë e duan Amerikën se sa veten e vetë. Gjest këtë tipik shqiptar për miqtë që të dalin në ndihmë në kohë të vështira. Për këtë mirë njohje në shenjë falenderimi në Kosovë, lindi thënia e pa dëgjuar ndonjëherë për Shëbat, zotin e shjell Amerika në tokë, duke ju referuar Amerikës si zoti tokës. Si e dini më mirë se unë, misioni juaj është që krijon ura afrimi, bashkëpunimi, t'i afirmoni të vjetrat dhe të krijoni të reja, ashtu si që bën me fanatizëm ambasador Hill, që me këmgullje mundohet të ndërtoj ura në mes të Serbisë dhe Amerikës. Gjithnjë pas sukses edhe atëherë kur Vučići nuk i vë sanksione Rusisë, edhe atëherë kur ai armatoset nga Kina, edhe atëherë kur ishte sponsor i agresionit paramilitar në Banjsk, edhe atëherë kur kërcënon Bosnjën, Malin e Zi, edhe kur i vjedh zgjedhjet në Serbi. Hilli përkundrazi vazhdon të përgatitet dhe ta lavdëroi Vučićin, edhe pse Hill ka rënë në kurthin e Vučićit, duke tentuar më kot që ta fusat në orbitën perëndimore, në nënfizoi veprimtari. Gjithashtu për dallim nga Hill, Bekteshi ja bëri me dje Hovenierit se e ka më të lehtë punën se Hill, pasi në Kosovë trajtojnë si hero dhe e presin gjithkohë me buzëqeshje ngrohtësi. Ne dëshirojmë që kjo ndjenjë mos t'ju rëmbejë për t'ja kthyer këtij vendi ashtu siç nuk e meriton, por unë të falenderoj për anën e shkëlqyrjes të medaljes, për veprat madhështore që ke bërë dhe fjalët e mëdha që ke thënë për vendin tim, duke inkurajuar në kohë të vështira, sepse fjalët tua që s'më kanë pëlqyer janë të papërfillshme krahasuar me atë punë që keni realizuar. Kosova është në fat dhe asnjëherë s'do të ketë dyshime në Shëban, se ajo do ta braktisi. Megjithatë, Bekteshi tha se nuk duhej të cilësohej deklarata e fundit të Hovenierit si bombë që prishi marrëdhëniet mes Kosovës e Shëbas, derisa tha se është marrë zi të mendohet se kjo e fundit ja ka kthyer shpinën shqiptarëve. Por të jemi të sinqertë, thënien e Hovenierit disa media me pa të drejtë e quajnë si një bombë që prishi marrëdhëniet kosovare amerikane, se Kosovën e presin kohë të vështira, sepse Amerika ja paska kthyer shpinën Kosovës, e marrëzitë të tjera të individëve e fanatikëve për tjak që e shpallën ambasadorin armik pa drejtësisht. Duhet kuptuar edhe rrethanat e reja që janë shfaqur vitet e fundit, presionet që ka ambasada nga baza për të rregulluar çështjet e pasgjithura dhe të vonuara të Ballkanit të trazuar dhe shpesh pa sukses, dhe dështimi krijon një klimë të pakëndshme të dy dyja palëve, posaçërisht te pala më e dobët tentohet gjithmonë të bëhet më shumë presion se te pala më e fortë, edhe pse Serbia është fajtorja për të gjitha problemet e moçme, apo ato që lindin, u shpreh ai. Mëtej, veprimtari shqiptar siguroi se Shuba nuk e braktis Kosovën asnjëherë, derisa shtoi se jemi me fat që interesat amerikane ndërriden me interesat e shqiptarëve. Në këtë pikë potencoi se është edhe e natyrshme të kemi mosbajtimi, por që Shuba nuk e sakrifikon Kosovën jo për një ambasador të saj, as për një qeveri të Kosovës. Kosova është me fat dhe asnjëherë s'duhet të ketë dyshime në Shëban se ajo do ta braktisë. Amerika kurse braktis pjellën e vet, projektin e saj të kushtueshëm që po bëhet një çerek shekulli me sakrifica sublime të taksa paguesve amerikan dhe bijve dhe bijave të saj më të çmueshme. Jemi me fat që interesat amerikane lidhen me interesat dhe fatin e shqiptarëve.